Një lajm jo të mirë, e shokua se mori të shtunën doktor Elfedine. Më thiri motra e njësis, dhe doktor Elfedin, dhe doktor Eshati është intubuar, gjendje shumë të keqë, nuk po di, ma është gjallë. Mirë po tashmë doktor Eshat Emra, që gjendej në dhomën e punës në kujdestari, nuk ishte shenja jete. Pozicionin e tina që shë pash me dur në gjyksa, shtu që shë ka pasë, edhe me pjesin e sipër me të nëzim, dyshimi e më është një farmasjevi mjë kërtit. E përveç kolegë, doktor Eshati kishte një mitësi të ngusht me doktor Elfedinin. Unë e kom pas ma tepër se shok. Na gjithmonë kohën e mëngjesit e kem kalu bashkë. Doktor Eshat Emra, që për një vjet nuk e arriti pensionimin, po shihet si një humbje e madhe edhe për shoqatën e kardiologëve të Kosovës. Është humbje e madhe për pacientët, mirë po ashtu si e kishte shpirtin e bardhë, atë e gjeti edhe vdekja e bardhë. E gjeti në vendin e tij të punës, në bluzën e bardhë, në mantilin e bardhë. Rasti i vdekjes së kardiologut Emra pohetohet nga prokuroria e Pejës, ndonse fillimisht u cilësua si vdekje natyrale. Pamjet e kamerave të sigurisë janë duke analizuar nga policia e Kosovës, dhe ne kosë është personat që kanë potencialisht kanë pasur hyrje dalje, do të merren në pyetje dhe eventualisht nga raporti i mjekësisë ligjore se çfarë konstatimi do të ketë në të, atë do të merren edhe veprimet në të tjeshme ligjore lidhur me këtë çështje. Doktor Eshat Emra u varros të dielën në orat 16 në varrezat e qytetit të Pejës.